Слава Господу, Господи, Господи, Пане. Андрея Лава, Дуя Джеляна, Мирси, Дуя Хамита, Золото, Чоша, Мирна, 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 devotion. Çdo gjë që ka kryer Allahu që të në qiell në tokë, është moment meditimi për njerëzit të devotshëm. Pra e besimtari në çdo gjë gjen gjurmën e Zotit. Në çdo gjë gjen mrekullinë e Zotit. Në çdo gjë gjen shenjë për shenjë të Zotit. Ashtu si thotë në një vajt, u fikulli se i ndërë aje, Dullu, ala anë në muahit. Zotin në shdo që ka lënë fakt dhe argument që të këptohet se është një Zot i vetër që me i tonë adhurin. Shdo që, Allah ka lënë një shenjë. Për këta është një shkencat egzakte që i tonë, shkencat egzakte, faktikisht e në shkencat për cilat islami në një një Sepse shpesh e herë gjithë që shkencat egzakte nuk është se janë të urdhëruara, po është mirë që muslimat t'i dinë. Jo, jo, edhe në shkencët egzakte, Islami ka urdhëruar. Si, momenti që Zoti më urdhëron besimtarët të meditojnë krijimin e qiejve, momentin që Allahu Xhelel Xhelaluhu e urdhëron besimtarët që të meditojnë krijimin e qiejve, po nuk pati shkencët egzakte, si mjetë, si do të meditojnë? Momentin që Allah urdhëron besimtarin të meditojnë krijimin e maleve, po nuk diti gjeologjin, si do të meditojnë? Momentin që Allah urdhëron besimtarin të meditojnë krijimin e ti, wa fi anfusikum, po nuk diti anatomin, biologjin, po nuk diti këto shkence. Që faktikisht Islami ka nxitur dhe për shkencët egzakte, e vetëm shkencët fetare, po edhe shkencët egzakte. Pse? Duke qenë mirë dhe mirë njohur dhe njohës i mirë shkencët e egzakte, njeriu të shtohet edhe më shumë besimi, dashuria në Zotin Xhelel Xhelaluhu. Sepse Zoti ka njoftuar se në çdo gjë ka argument. Çdo gjë. Çdo gjë që mundosh të bësh duke filluar me diellin, e duke mbaruar me gjën më të vogël që njeriu duket më e pavlefshme dhe më e çuditshme, si puna e mushkonjës. Apo çdo gjë e tjetër. Këtë arsye thoshte në ajetin që u lexua sot namaz sabah, në krijimin e qiejve dhe tokës, pra në meditimin e krijimit të qiejve dhe tokës, ka argumente plot për njerëzit e devotshëm. I devotshmi mbushet me besim. Ndërsa ai që s'është i kësaj rrugë, mund bëhen çka këto shkenca eksakte që mohojë edhe më shumë. Allahu në rrëmë, dhe Zotin që në bëjë që të jetëm si musliman, dhe të vdesim si besimtar, dhe të dalim për para Allahu si musliman të mirë.